me thinë mërë mojë të shëtë të dëllëm atë të qytetarë. Të kjetër. Nuk e janë kukën të farmacin, në shumë të asë të një gjithë. Po që ke dalë para? Ai mora i gjithë. Që mora? Mora i gjithë? Kë e ke gjithë? Mora i gjithë. Da është gjithë në gjithë.